Kauland, ke rënë aq shumë, sa që gati, po filloj ndjej keqardhje. Por kam frikë se aq shumë sa ke rënë, dhe në mënyrën se si ke rënë, nuk do ngrihesh më. Në fakt, për te i modestis, kam bërë sa më shumë vite, dhe në shkolla më të mira se ato që ke ndjekur ti, dhe më kanë në rastit të lexoj pak më shumë. Po një gjë nuk e kam bërë, nuk kam pasur një dhomë studimi me krimin e organizuar. Por, di dhe një gjë tjetër, ata që kanë lexuar ato dosjet e Skaj Inkroçatit, kanë lexuar edhe për ca ministra, që kanë marrë dhe ora, 500.000 euro, apo dhe ca ministra që kanë qënë në shërbim të krimit të organizuar me emrimet që kanë bërë për drejtorët e policisë dhe për tek saj. Nuk e kemi bërë dhe sigur që nuk do ta bëjmë. Jo sot, po dhe kur t'jemi në pushtet. Unë fola, ne folëm, sepse, me qënë se ministria ju referua që po bënë dhe juve, për sëritët po bënë një reformë, reforma e para nuk mund tjetë antikushtetuese, dhe dyta, reforma nuk është ndëshkuse, nuk duhet tjetë ndëshkuse, ju vetëm dëshkimin, mendonin, dëshkimin dhe disiplinimin e mjekve. Reforma është të sigurosh ilaçet, reforma është të sigurosh aparaturat, reforma është të bësh tenderat në kohën e dur, reforma është të sigurosh një të drejtë kushtetuese qytetarët, që është e drejta për shërbim shëndetësor. Faleminderit. Zoti Balla, po. Jo replik, mi replik. S'kam replik, farë me ministri e merë fjallën. A marë fjallën, si pas asaj që përcakton rrugore. Para për këtë seancë të ditës sotme, e kemi diskutuar, e diskutuam edhe në konferencë kryetarëve që ditë e sotme kuvendi natyrisht duhet përcakton të agjendën e vetë në varësi dhe të përkujtimit të figurës Azem Ajdarit, një prej themelusve të Partisë Demokratike, dhe ka qenë një propozim që ka ardhur nga ne në konferencë të kryetarëve dhe i bashkohem për kujtimit të figurës Azem Ajdari, cili për fatin e tij të keq në pjesën më të madhe të kohës që ishte pjesë e Partisë Demokratike ishte i përjashtuar nga grupi parlamentar i Partisë Demokratike për disa vite. E dyta, më vjen mirë për reflektimin e grupit parlamentar të Partisë Demokratike sot në këtë seancë, ndërsa u mor me dhe u mundua të bënte politik me mbetjet e parrezikshme. Dhe shumë mirë që nuk u morët të bënit politik me një mbetje të rrezikshme në politikën 34 vjeçare shqiptare. Dhe ky është reflektim pozitiv që nuk ja keni përmendur hallin kësaj mbetje të rrezikshme në politikën shqiptare. Sa i përket asaj që thatë, jeni të mirë pritur në vlerësimin tim të ndisht një standard që unë kam ndjekur personalisht kur kam qenë në opozit. Standardi ka qenë që për çdo akus ndaj kundërshtarit edhe ndaj jush personalisht, e mund ta thoni këtë, për çdo akus të shkosh dhe të bësh kallëzim në prokurori. Jo, tashi se s'po them që, s'po them në gjë tjetër se të lutem, se të nxjerr bllof në sy të tyre, po lutem, mos ti e di tash se s'po them tani që s'po them tash. Po transparent do ti po që më ke kërkuar që të rreq kallëzimin ndaj teje. Po, ti më ke kërkuar të rreq kallëzimin ndaj teje, me që e kërkove. Po, jo, ti je i sigurt për këtë se un jam transparent. Dhe sugjerimi im është që të shkosh dhe të bësh kallëzim. Sa i përket kësaj çështjes që diskutojmë sot, o koleg deputet, ne kemi detyrën për të qeverisur. Dhe jemi duke zbatuar fjalë për fjalë nenin 101. Se si bëjmë ne reformat në shëndetësi, se çfarë nismash ndërmarrim ne, është përgjegjësia jonë. Por ai qytetari që na ndjek do di të vlerësoj në 11 maja, në 14 maja, 26, 27 prill, kurdo që të jenë zgjedhjet, sipas atij parashikimit
që ka kodi zgjedhor, ne do vlerësohemi për punën që bën. Albana Kociu, Ogerda Manastirliu bëjnë çdo ditë një punë të shkëlqyer në detyrën që i ka ngarkuar ky kuvend dhe kjo shumicë. Sulmet personale pastaj nuk ju shkojnë as ju dhe as kujdo tjetër, edhe përmbi të gjitha, edhe kur bëhet fjalë për një kolege ministre apo deputete. Faleminderit. Ju lutem, nuk ka replik mbi replik edhe replik sërish. Për çfarë kërkoni fjalën, zonja? Zonja Vokshi. Faleminderit. Ishte diskutim, e that ju vetë, se replik mbi replik nuk ka zonja kryetare. Meqense mori diskutim dhe përsëri mashtroi, atëherë unë i detyrojm publikut, jo Taulant Begos, që të dëshmoj që unë nuk i kam kërkuar asnjëherë që të tërheqi një kallëzim që ai ka bërë. Kallëzimin që Taulanti e ka bërë për denoncimin që unë e kam bërë nga selia Partisë Demokratike, për humbje në arbitrash të çështjes për autostradën Tiran-Elbasan, ku nën kontraktor ishte miku i Taulantit, Edmond Bego. Nëse nuk e dini, me datë 4 tetor, ne do përballemi në gjykatë, zoti Taulant Bego. Atëherë, le të shkojmë, nuk ta kam kërkuar dhe nuk e kërkoj kurrë, sepse nëse dal nga selia e Partisë Demokratike, i kemi marrë të gjitha faktet, i kemi mbledhur të gjitha faktet, dhe i kemi denoncuar, dhe i qëndrojmë denoncimeve që kemi bërë deri në fund. As e kam kërkuar, as nuk e kërkoj, dhe do të përballemi në gjykat unë edhe ti, me datë 4 tetor, mos harro. Po, merr edhe Edmondin, lutem me vete.